që prej viteve 77 ka nisur të merret me bujqësinë dhe që atëherë nuk ka rreshtur asnjëherë së punuar i tokën. Ky është Asim Banushaj, fermeri 71 vjeçar nga Nepravishta, i cili pasi mbaroi shkollën bujqësore, punoi 12 vite si brigadier bujqësie në kulturën e Misrit. Faktikisht kam mbaruar agronomin e mesme të Libovës, matura e parë e Libovës, dhe kam punuar rreth 12 vjet brigadier bujqësie, vetëm kulturën e Misrit e Gjirit. Kam punuar dhe në më vonë për arsyesh në sërë kanë lëvizur nga jo, kam vajtë një brigatë në blektorisë dhe brigatë në foragjere. Para njerë unë kam mbaruar shkollën e mesme bujqësore dhe duke zgjedhë për atë specialitetin për bujqësi, për agronomi, të përgjishme dhe për të kulturë, mara shanse që për atë periud kishe nevojë për brigadier. Dhe unë jam futur në bujqësi dhe unë tani e kam pasion. Tashmë jam pensionistot 71 vjeçari, por nuk ridot pa punuar tokën. Për mua bujqësia është një domosdoshmëri për prodhimin kombëtar të një shteti, se në kohën tonë thoshe pavarësia ekonomike është dhe pavarësia politike. Marrja me tokën dhe me bujqësinë është pasion. Unë thashë është domosdoshmëri. A ju bën thirrje të rinjve që t'i rikthehen bujqësisë, të mos e braktisin vendin e tyre dhe punimin e tokave, pasi pa punimin e tokës, sipas ti nuk mund të ketë jetë.